Shkruan Ylli Pata, një nga shprehjet që duket se pati efekt në rrjet këto ditë kur lajmet kanë vetëm një skenografi, portën e spak dhe kanë gjellat e jashtme ishte se ndoshta po përjetojmë një oktapod shqiptar, po Komisar Katanin dhe Silvia Kontins po i shofim gjikundi. E gjitha kjo atmosferë duket se është fruti një pritje të gjatë në publik për të nisur një proces të gjatë i cili është vetëm në fillimet e tij të fundit pandëshkueshmërisë. Në të gjithë atmosferë që ka marrë përmasat e një drame me audiencë të frikshme, ka një vëmendje të paparë nga publiku. Njerëzit që vetëm ndjekin me ankth gjithçka nga zhvillimet që vijnë nga prokuroria dhe gjykata speciale kundër krimit të korrupsionit, por janë bërë edhe jurist me njohuri procedurale të hatashme. Diskutimet që ndjekin proceset që vijnë seri nga selia e SPAK bëhen gjithnjë më të detajuara në mënyrën se po zhvillohet skenari, por më shumë se një komisar Katani i cili u bë shumë popullor në Shqipëri në kohën e serialit mitik të Rajt, sa edhe një grup muzeqari kushtoi një këngë që luaj në Dasma apo një Silvia Conti që u shkatrua jeta e familja në luftën ndaj të fuqishmëve të krimit të pushtetit, opinioni publik shqiptar ka një tjetër personazh në kokë, i cili as nuk flet, as nuk ecën, as nuk merr frymë, por duket që prevalon mbi të gjitha. E ky personazh është pikërisht sekuestroja e pronave. Vëmendja që ka pasur sot procesi mbi sekuestron e pronave që u siguruan nga privatizimi i klubit Partizani ka qenë edhe më madhe se sa vetë masat e sigurisë. Fenomen që përbën realisht një zhvillim të rëndësishëm të pritshmërisë publike në lidhje me procesin e hetimeve të nivelit të lartë për korrupsion, pritshmëria e cila është kalitur ndër vite me një durim dhe qëndrueshmëri thuajse lineare dhe që nuk ka një logjik të ndarë politike. Edhe pse në nivelin e lartë politikës, por edhe atë të debatit në televizione, duket se kemi të bëjmë me një ndarje simetrike të atyre që e quajnë diçka të mirë drejtsinë e re, e të tjerë që e konsiderojnë një të keqe për vendin e publik. Situata është krejt ndryshe. Është krejt ndryshe pasi nuk janë vetëm mbështetësit e mazhorancës politike pra PS-s që mbështesin reformën në drejtësi, ata kanë qenë më vizualët pasi i ka thirrur partia dhe udhëheqësi i saj për të shprehur në disa zgjedhje, madje edhe traumatike siç ishin ato të 30 qershorit 2019 kur ishin para zgjedhjeve moniste. Por në të njëjtën val ka qenë edhe ajo që quhet pjesë e heshtur e opozitës, e cila megjithatë e heshtur nuk ka qenë, pikërisht me sjelljen e saj për të mos përkrahur ata që nuk duan një proces hetimi ndaj zyrtarëve të lartë politik në vend, është më shumë se një votë, është një klif me madhe e thënë në mënyrën e tyre. Gjithsesi, e gjithë kjo pritshmëri që ka qenë një lodhje masakruese psikologjike për të gjithë që kërkonin një drejtësi për peshkaqenët, nuk ka degraduar në një frustrim që çon në një jakobinizëm ekstremist. Asnjë nuk po kërkon as gjotine, as prerje kokash, madje janë të hapur për një proces ku të hetuarit mund edhe të jenë të lirë. Madje nuk ka asnjë frustrim për këtë, veç se duket se durimi përfundon tek ajo që mund të jetë toleranca për sekuestron. Disa prej komentatorëve në panele ilustrojnë këtë zell publik me një instinkt sipas tyre për t'u marrë shtëpi e katandia tyre që kanë dhe e lidhin me vitin 19 kur Enver Hoxha u mori çfarë kishin të gjithë familjeve në gjendje të këtij vendi dhe kjo fabul përsëritet shpesh. E megjithatë nuk ngjit sepse nuk ka bazë. Njerëzit në këtë vend të vogël e dinë se sa shtëpi, sa vila, sa makina luksoze kanë ata, fëmijët si jetojnë e sa konsumojnë. Duke ndjekur këtë ekzigjencë, dilema është, njerëzit mendojnë se ata politikanë zyrtarë që jetojnë në luks nuk mund ta kishin vënë në kushte normale. Pra kanë abuzuar, ndaj kërkojnë një proces gjyqësor mbi pasurinë duke u hetuar pik për pik si është vënë, se sa ju rre për fatin personal të subjekteve të drejtësisë së re. Ky është në fakt thelbi i çdo hetimi që është zhvilluar në botë ndaj njerëzve të fuqishëm të krimit apo komunitetit që përfshin korrupsioni dhe abuzimi me pushtetin. Lideri i famkeq i Cosa Nostras, Toto Riina, por edhe pasuesit e tij Bernardo Provenzano, e së fundmi Matteo Messina Denaro nuk jetojnë më, por familjarët e tyre janë qytetarë të lirë të vendit. Madje her pas here familjarët e Riinas janë edhe personazh në mediat italiane. Ata jetojnë njësoj si të gjithë qytetarët e tjerë, nuk u thot njëri asgjë. Por pronat që baballarët e tyre përfituan nga aktiviteti mafioz sot janë në shërbim të komunitetit. E në një pjesë më të madhe janë të suksesshme edhe ekonomikisht, siç janë fermat komunitare të Corleones që janë kthyer atraksion turistik për mysafir kurioz nga gjithë bota, të cilët pinë verën Corleone që vjen nga hardhit që ka mbjell Totoja me duart e tij, e han spagetit Padrino të bërë me grupin që rritet në isharat e bozve të Cosa Nostras. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.